Litomerica čeke u fundosnu u ine trubolt. Në këtë vend, sipas soi rreshjeve masive u gjet për shenjë jete një grua derisa 7 të tjerë figurojnë ende të zhdukur nga vërshimet masive që përfshin dy rajone verlindore të vendit. Megjithatë, uji nisi të tërhiqej në Opava, ku banorët hënën tentuan më njëherë të pastrojnë vend banimet e tyre nga mbeturinat e mbledhura sipas soi përmbytjeve. E gjithë banesa, të gjitha këto pjesë janë shkatruar. Edhe dritaret janë qarë nga forca e ujit që kishte përfshirë dru. Garazhi dhe oma gjumit, kuzhina, gjithçka është shkatruar. Që vërshimet të mos kthehen në tragjedi njerëzore, përpjekje po bëjnë edhe autoritetet në Austri, të cilët një ditë më parë raportuan për një vdekje. Në Hadersdorf, me këta thasërëre, po tentohet të mbahet një dikë për rojë që po rrezikon të përfshi shumë fshatra prerë. Hadersdorf, kam man duke sagen, ist die Diga natyrore që zakonisht mban ujin brenda Prockës, arriti pikën e thyerjes dhe uji filloi të rrjedh nga të dyja anët e digës, në fillim vetëm në fushat përreth. Nuk mund të përjashtoj mundësinë që uji të vazhdojë të shpërndahet. Përmbytjet kanë vrarë tashmë 6 persona edhe në Rumani dhe 4 të tjerë në Poloni. Rreziku tani është që ky mot të prekë edhe Slovakinë dhe Hungarinë. Kjo, si rezultat i një sistemi me presion të ullët që ka ardhur nga Italia veriore, duke si e lëreshje rekorde në rajon që nga Enta.